Të gjithë kanë kënduar për fitore mbrëm pas mesnate në Maltëzi. Partia e presidentit Jakov Milatovic, 5, ka dal partia e parë në parlament, por ka marrë vetëm 23 deputet. Milojko Spajç, kryetari i partis, ka hapur shampanjën së bashku me ish-kryeministrin Zdravko Krivokapić, por ajo shampanjë nuk është gjithë tërveç se një trill diskoteke për të treguar fuqinë që nuk e kanë. Mali i Zi ka dal nga zgjedhjet e 11 qershorit, siç ky vend ka qenë që në lindjen e tij, një territori ndarë në principate Knjazësh, Vojvodash e Bajraktarësh. Askush nuk e ka majorancën për të formuar qeverinë e re. Kemi një panoram thuajse fotokopje si në vitin 2020, kur partia e Milo Gjukanovicit e humbi për të parën herë shumicën absolute, por gjithsesi mbeti partia e parë në vend. Ashtu ka ndodhur edhe dje. Partia e Milo Gjukanovicit, tashmë jo kryetari DPS-s, ka marrë 21 deputet. Në vend të tretësh koalicioni i partive serbe i udhëhequr nga Milan Knezevic, që ka marrë 14 deputet. Në vend të katërt është koalicioni ndoshta më i rëndësishëm që do të jetë kingmaker i politikës malazeze. Koalicioni i Dritana Bazovicit me demokratin Aleksa Becic ka marrë 12 deputet. Pakicat kombëtare kanë marrë 10 deputet, 6 nga ato i kanë bosnjakët, 3 shqiptarët dhe 1 deputet ka partia kroate, ndërkaq 3 deputet ka SNP-ja e vjetër e Momir Bulatovicit. Po kush do të jetë kryeministri i ri i Malit të Zi? Milojko Spajç, lideri i PES, i ka duart e lidhura, nëse do të bëj koalicion me partitë serbe, siç ka vepruar në vitin 2020, nuk do t'i afrohet askush, mund të rrëzohet shpejt. Mbrëm Spajç ka deklaruar se nuk do të bëj negociata me DPS-n e Gjukanovicit dhe Urana Abazovicit, duke joshur kështu të gjithë pakicat që kanë 10 deputet, por me këto numra nuk e bën dot qeverinë. Spajç ka dy rrugë, ose të bëjë një qeveri me DPS-n ose me Dritana Abazovicin, të vetmit që i ka përjashtuar. Ndryshe nuk bën dot qeveri. Partia e Spajç ka një borxh që duhet ta lajë me Dritana Abazovicin. Kryeministri aktual i Malit të Zi mbështeti fort Jakov Milatovicin për president, e pa atë nuk do të zgjidhej kurrë. Ndërkaq Dritani i ka hapur një proces liderit majorancës relative, një proces penal që pritet hetohet nga prokuroria për një lidhje të Spajçit me kreun mashtrues të kriptomonedës koreanit Decoin. Dritana Abazovic dhe Aleksa Becic, ish kryetari i parlamentit Malit të Zi, njeriu që bashkoi votat me Milo Gjukanovicin për të rrëzuar Dritanin nga qeveria, por që praktikisht nuk e arriti, kënduan fitoren mbrëm. Dritana Abazovic i tha se nuk mund të ketë qeverisje në Malit të Zi pa të në qeveri. Madje shtoi se ata do të jenë shtylla kryesore e qeverisë së re. Dritana Abazovic, edhe pse ka kënduar për fitore, e di mirë se partneri i tij Aleksa Becic, edhe pse e ka mbështetur, madje ka qenë dëshmitar në dasmën që u bë një javë më parë, mund ta tradhtoi, siç bëri një vit më parë. Plani i Spajç është diabolik, një qeveri me deputetët e Aleksa Becic që janë 7 dhe pakicat që janë 10, por ata janë të gatshme partitë shqiptare që të bëhet një qeveri pa Dritanin, ndërkohë që kanë marrë poste në qeverinë e tij. Politika është politike, ka gjasa që ta bëjnë këtë marrëveshje. Pra një qeveri me 5 me deputetët e Beçiçit dhe pakicat, e që në opozitë mbes DPS, Ura dhe Partitë Proserbe të Frontit Demokratik. Ky në fakt po diskutohet në Tuzë Ulqin, ku rivalët shqiptar të Dritana Abazovicit po e shohin veten si të pavarur nga ulqinaku dinake inteligjent. Por dardha e ka bishtin prapa. Nëse qeveria e sotme Dritana Abazovicit çon një denoncim në prokurori për Milojko Spajç, ai nuk bëhet kryeministër dot, e sërish situata kthehet në origjinë. Në vija të trasha përveç partive të para që kanë mbi 20 deputet, të gjithë të tjerët kanë 10-14 e do të luajnë deri në fund, por që nuk mund të bëjnë asgjë vetëm. E këtu pesh do të ketë presidenti malazez Milatovic, i cili jo vetëm e ka pasur jetike mbështetjen e Dritana Abazovicit, por edhe SBAEB i kërkon një qeveri me të. E nuk është çudi që të jesh sërish kryeminister ose së paku, siç ndodhi në vitin 2020, të ketë çelësin e tre ministrive kyçe që garantojnë mos devijimin e Malit të Zi nga NATO. Me fjalë të tjera, Dritana Abazovic mbetet sërish kingmaker i politikës së Malit të Zi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.